Përshëndet dashur të leshikue, së rikëthemi në fakt me lajmi më të fundi duke qenë se partia demokratike zhjetë kryetarin e saj. Zhjetë kryetarin e saj në ingarë cilët do të gjejë për balë dy individ, Gjergj Hanin dhe Lulzim Bashën. Në fakt ka pasur një histori për plasesh dhe një histori debatesh për nga partiz demokratike për të arritur në këtë ditë, por gjatë ditë sot me do të votojnë dikute 25.000 antartë partiz demokratike, Votimi, a mësak, procesi i votimit ka filluar që në orën 8 mëgjezi dhe do të vazhdoj dheri në orën 19 të pas ditës. Ky është orari që antarët e partiz demokratike do të shprejnë vullnetin e tyre për të zjedhu kretari në rritë partiz demokratike. Në fakt gjatë ditës sot me Deri në këtë moment e ka vazhduar një proces i qetë, ka vazhduar një proces i cili nuk ka pasur diskutime apo debate, për do të presim gjatitve apo gjatë orve se të shfar zhvillimesh do të ketë në fakt ka njësu procesi dhe në zona Tiranë, duke qënë se votohet në gjithë Shqiprin, me e fokusuar është Tirana, duke qënë se është dhe kërë qyteti Shqipris dhe aty flitet dhe akon ma më shumë për politikë dhe aty flitet për ndryshim dhe është aksi Tiranë, Elbasan, Durës, një aksë shumë i rëndësishëm i cili dhe në zjedhet për gjithshme vendosë fatin e Shqipëris dhe prandaj sëtë e gjithë Shqiptarëve sot do tjetë në Tiranë por dhe në qytetet tjera do duhet të ju rikujtojmë dashur të leshikues, që do duhet votojnë votojnë në Kugës, votojnë në Lezhë, votojnë në Përmet, votojnë në Tepelen, votojnë në çdo qytet të Shqipërisë ku Partia Demokratike është aktive. Në fakt ne gjatë ditës sot me do të shikojmë dhe do të përcjellim te ky se çfarë reagimesh do të ketë edhe nga klasa politike, por pikpyetjet apo ajo që do ngrej për më mëdha lidhet me procesin që do të bëhet sot dhe të shfar do të thonë dërkomtarët. është një pikpjotje madhe, është një dhe jo vetëm një pikpjotje madhe, po do të flasi shumë dhe për ardhme në partiz demokratike në, në momentin që do të dali rezultati dhe a do të ketë përshëndetje nga dërkomtarët. Kjo është panorama e cila në vijem, po do doja të bëja një përmbledhje të kandidatve kush është Luzim Basha dhe kush është Gjerë Gjanin, Luzim Basha vjenë si ish kryetari partizë demokratike. Ka që një njëri i cili prej 2013 se ka drituar partinë demokratike, por në momentin e, në momentin 2021, ku gjithë antarët dhe gjithë deputetët e kam bështetur Luzim Bashën dheri në atë moment, por në momenti i vendimit të non gratës filloj të qarje në partizë demokratike. Vendimi për të shpalur ish literi në partizë demokratike, Sali Berisha, non grata nga shtetet e bashkurat të Amerikës dhe më pashtë dhe nga Britania, filloj një qarjet partiz demokratike në gjithë të cepë të saj. Duke njësur të antarët, duke njësur të deputetet, dhe më pas fat uh, filloj një përplasje dhe midis deputetve dhe jo vetë midis deputetve, por dhe qëfar dodi më pas në përmjet mekanizmave duke njësu nga 6 marsi, por dhe 14 maj faktoj një, një proces tjetër që partia demokratike, pa më shtetën në ndërkomtarve, me sa duke do të lëngojë në opozit. Uh, sulmi i fundit që ishte apo përplasja e fundit që ka ndodhur brenda partiz Demokratike është numri 2 i Partisë Demokratike gazment bardhe i cili është përplasur dhe uh, gjatë ditës, gjatë para dy ditëve ka bërë mbledhje të Këshillit Kontar ku nuk e ka njojtu procesin që do ndodhi sot. Kjo është panorama, kjo është çka vjen gjatë ditës sot, me kjo është një profil i shkurtër i Zotit Luzim Basha, i cili ka pasu shumë beteja dhe pse i ka humbur, në fakt, por pjesa ka qenë dhe dualizmi me Zotin Berisha. Fakti ka në qenë që dhe vetë dërkomtarët shpeshere kanë shprehur të gjë, por tashma, vjen një situatë e re, do duhet shikojmë që qëfar profili politik do të cedhi Luzim Basha, do duhet shikojmë që qëfar mëndësia të re politike do të cedhi Luzim Basha dhe se si do të vazhdoj, apo qëfar do të cilë në zirët e gjatë ditë o sotë. Fakt, për balë Luzim Basha është Gjergjani një një ishe persekutuar, por gjithashtu një njeri i letrave. Gjergjani, fakt, ne kemi pasur dhe në intervjistën e ditës, se kemi pasur një intervjistën e ditës, ku a i të tjera ka parashtruar dhe ka shpjeguar arsyet pëse ka ju në këtë garë, gjithashtu jo vetëm pëse ka ju në këtë garë, po pëse partia demokratike duhet jetë vetëm gjithmonë pro partnerve ndërkontar dhe nuk duhet tjetë pengi një individi, dhe gjithashtu ka shteluar ndër të tjera arsyet që pëse është futu në këtë proces, dhe pëse e di që situata është vërtet e vështirë, dhe pëse e di që favorit është Luzim Basha, ka thënë unë dua me fjallën time të ndërgjësoj që dhe t'ju shpjegoj qytetarve arsyet pse ndodhemi në këtë pikë dhe pse do duhet të ngrihemi dhe pse pse duhet të riformohemi. Kjo është panorama e cila na vjen gjatë ditës sonë, ne do të mundohemi në fakt dashur të leshikues për të përcjellë tek ju çdo informacion më të fundit. Unë doja më pas të ndaloja pak në portalin dritare.net. Do doja të lexoja pak portalin dritare.net për t'ju parashtruar dhe për t'ju ju si ndoj një informacion më të fundit qëfar ka ndodhë, por për moment një situata është e e qetë, ndërko ndërko në momentin që në partin demokratike votohet edhe Edi Rama ka vazhduan bledhjen e dytë me qeverin, duke që se ka një takim dytëtor, po doja ndaloja e, konkretisht pavarësisht për plasjeve dhe kundështis për zjedët për kryetarin e rritë partis demokratike, sot do të bajnë zjedët dhe pse këshili komtarin bledu nga ngazment bardhi anulloj këto zjedhe. 7.1 qendra votimi do tjenë të apura nga ora 8 deri në orën 19.00. Dërsa antarës që do votojnë duhet paraqesin kartën e identitetit dhe kartën e antarësis partiz demokratike. Në këtë proces, garojnë dy kandidatët ish kërë e demokrati Lurzim Basha dhe Gjergjani, ishi për ndjegur politikë. Këj fundit e shpalli kandidaturën për balë bashës më 13 qëshorë numri antarve që pritër të drejtojt sot kutive të votimit është reduktuar në më pak se një e të reta krasuar me zjedet e fund vitit 2021 në partin demokratike. Nga rrëth 75.000 antarë demokrat në 25.000 antarë demokrat. Kjo është panorama dërko gjatë ditës dieshme dhe vetë kemi pas një lajmë basha të shtu në pëdaja një njësë një rukëtim të ri, ka që një takim cilin Zotë Basha e ka bërë në përmbledhje me degët e veta. Dhe kjo është panorama e cila në vjenë deri në këto momente. Gjithashtu do të shikojmë dashur të leshikojsh, do të shikojmë gjatë ditës sotme se qëfar do ndodhi konkretisht dhe jo vetëm qëfar do ndodhi konkretisht, por do të shikojmë se si do të vazhdoj e gjithë kjo, i gjithë kjo proces, do të shikojmë qëfar reagimisht do të ke, do të shikojmë a do të ke deputet partiz demokratike që do të reagojnë dhe qëfar do të cili gjatë, qëfar do të cili dita e sotme. Ne do t'jemi në pritje në fakt Kemi një reagim të deputetes Flutra Açkaj, e cila sot tot nuk votojt emri, por po procesi demokratik i partiz demokratike. Deputetja e partiz demokratike, Flutra Açka, ka folu për zhjeden për kryetar të partiz. Për mes i postimin Facebook, Açka shkuan se sot nuk po votojt emri, por procesi pakthim për demokratizimin e partiz demokratike. Qejt e pasër politik në demokraci nuk dodhin për natyre si gjdoher pas për qartësin e tyre duhet lësh shenjën të ande të vizatosh blu mbi blu. Dhe demokratët sot kanë shenjën e tyre. Sot nuk votohet e emri, por procesi pak thim i demokratizimit partiz demokratike. Votohet ndarja përfundimtare nga tranzicioni dhe politika pseudo-europiane. Eshtë që bete e vështir, shumë e vështir, por jo e pamundur shkruan atëshka në rjetin e sajt të Facebookut. Kjo është panorama që na vjen gjatë ditë sot, ne do t'jemi prezent për të përcjel të kjo dashur të leshikues shfar do ndodhi, do të kemi një përmbledhje sa her të ketë zhvillime apo të kënë gjarje që lidhe me këtë proces, por jo vedhe me këtë proces për sa her të ketë dhe zhvillime me shfar për po ndodh në TPL-en me mbledhjen e partis apo me mbledhjen e qeveris më falni dashur të leshikues që ka bërgja ditë sot me Edi Rama që është ditë e dytë me ministrat e ti duke ju rikujtuar të bëni subscribe në dritarit televizion dhe duke ju rikujtuar më su largoni, ne do të jemi për bashkë për t'ju bërë një përmbjede se të shfar pëndodh me gjithë aktualitetin dhe me gjithë procesin brenda partiz demokratike, po dhe të shfar pëndodh me mbledhjen e qeverisë në Tepelenë.